e kemi të rregullt. Ai jemi nga Brazili ose mund të jenë të klonuar ata. S'ka se kanë shihet pothuajse dhe ngjyrat një lloj. Asgjë nuk e dallon një kafshë të klonuar nga në shi e kanë fjalën si mish. Si mish nuk e ashtu. Fare. Ata e bëjnë të tillë që edhe të jetë e butë, të jetë e fortë, siç pas lopa për shumë, po të jetë kau, do të fortë. Po të jetë lop, pak më të butë. Po të jetë viç, e do të butë fare. Që edhe klonimi bëhet identik, si pas e, si pas e. Po ka kosto, për ta kuptuar, ka kosto pak më të vogla? Kosto është më gjithmonë më lartë. Po atëherë pse zgjidhet? Jo, tani ka arritur ai 2.6 dolar doli kosto, një kile. Sa doli kosto? 2.6 dolar tani me këto të reja. Kilogrami i mishit të klonuar. Mishi të klonuar, po që nga shumë herë më i lirë se sa 2.6 doli. Mishi se që blenë. Sipas